Mirëmbrëma dhe falënderit. Mirë se keni ardhur, ju falenderoj si gjithnjë për prezencën tuaj në këtë program, për faktin që na ndiqni, na komentoni, na komplimentoni, sepse ky program ka një veçantë i krahasuar me të tjerët. Këtu për herë të parë në historinë mediatike garantohen premtime publike. Dëshira për t'ia dalë mban, për të përmbushur një qëllim, për të qenë të suksesshëm, i bashkon të gjithë të ftuarit e këtij programi, sepse në vetvete, duke patur këtë ambicie dhe duke bërë më të mirën, dinë të bëjnë edhe ndryshimin. Mirë se erdhët te Kontrata. Gjurmët në rërën e kohës, duke ditur se lash diçka pas në jetë. Kur të lë këtë botë, s'duhet lë pas edhe keqardhje, por diçka për të më kujtuar, që edhe ata mos të më harrojnë lehtë. Isha këtu, jetova, dashurova. Isha këtu, bëra, kam bërë gjithë shka doja. Do lëshë një ndime, që të gjithë ta dinë se isha këtu. Është refreni i këngës I Was Here, Beyoncé. Po po, Beyoncé. Do ta këndonte këtë këngë live në sallën gjigande të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, në ditën e humanizmit, ditë ndërkombëtare, e cilësuar e tillë në nderim të 22 punonjësve të Organizatës Kombeve të Bashkuara, të cilët humbën jetën pas bombardimeve në selinë e Kombeve të Bashkuara në Irak. Që nga ajo kohë, kjo ditë vjen në vëmendjen e njerëzve kudo në botë për të nderuar të gjithë ata që dinë shprehin humanizmin e tyre, edhe në aktet më të thjeshta. Ju nuk e imagjinoni dot, por motivi i asaj dite është ndihmua atë që ke pranë, por dhe atë që ke larg, dhe frymëzo të gjithë botën të bëjë të njëjtën gjë, edhe për të ndihmuar një të moshuar të bëjë pazarin ditor, edhe për t'i ofruar një sanduiç, diçka të vogël për të ngrënë një turitur, për të vizituar një qendër ku ka fëmijë të nevoja të veçanta apo edhe fëmijë jetim. Sepse siç thot Beyoncé, vetëm në këtë mënyrë do të mund të qëndrojmë përballë pasqyrës, përballë vetes, duke thënë, po ishim në këtë botë, e lam shenjën tonë, qëndruam pranë dikujt dhe u kujdesëm për dikë. Në këtë botë që mjafton të hedhësh syt shumë pranë, në pallatin ku banon, në lagjin ku jeton, në qytetin ku ke ndërtuar jetën, në botën që njeh edhe me një klikim, për kuptuar se sa ka vuajtje, sa ka trishtim, dhimbje, varfëri. Madje varfëria më të mërshme, siç thotë edhe humanistja e madhe shqiptare, Nobel i paqes, Nën Tereza, është ajo kur ti ndjen se je vetëm. Kur ke ndjesinë e hidhur të mungesës së dashurisë rrotull teje.
Nëse do të kërkoni të fytyrën e vuajtjes, të dhimbjes, të rishtimit, varfëris, ajo do t'ishte kështu. Prekim jetën e këtyre njerëzve. Në fakt janë kortezi e kolegës gazetare Albina Gjergjit, punuar nga regjizori ynë Benart Laza. Në qoftë se jeton një jetë pa e konsumuar deri në fund, duke u dhënë të tjerëve, më mirë mos jeto fare. Nuk ka asnjë lloj cilësie brenda saj. Edhe kjo është një shprehje e cilën Nën Tereza ja kujton gjithmonë njerëzve për të qenë më pranë të dashurve të tyre. Ne kur flasim për bamirësinë, natyrisht si shqiptar ndihemi krenar për humanistën e madhe. Por ky leitmotiv i hafjes së programit i bën shumë drejtësi të ftuarës së mbrëmjes, e cila i është dhënë bamirësisë. Kjo falmundësive që janë dhënë në jetë, dëmshurisë si një nën, grua, bashorte, gjyshe, falforcës dhënë duke jetuar në krah të një prej njerëzve më të fuqishëm dhe të rëndësishëm të këtij vendi, fal aftësisë së mprehur pas një pune të gjatë profesionale si mjeke pediatre, por mbi të gjitha se ka ditur të i qëndrojë besnike gjërave të thjeshta. Dhe ngjan se këtu buron edhe forca e saj. Por nga bi në grua e bamirës së sot, rruga ka qenë gjatë. Butësia, në Shkodër, në Tiran, nuk është udhëtimi fizik i saj. Le ta shohim udhëtimi virtual i geneve, i paraardhësve, cilët kanë shënuar natyrën, më pas edhe formimin. Një grua e cila, siç e thash, në kryet herës, ka qëndruar në krah të një prej njerëzve më të rëndësishëm të këtij vendi. Kur Simone de Beauvoir thoshte se bujaria e vërtet është të jepesh deri në fund, pa e vrarë mendjen për koston e kësaj gjëje, me siguri nuk e dinte që do të linte një ditë një vajzë e vogël që më pas do ta shndronte dedikimin, sidomos ndaj fëmijëve, në misionin e saj jetësor. First Lady e parë shqiptar pas rënjes së diktaturës në Shqipëri. Mjeke pediatre në profesion. Ambasadore e UNICEF-it, një herëzi, presidente e fondacionit Fëmijët Shqiptar, sonte kontratën për herë të parë me shqiptarët e nënshkruan zonja Liri Berisha. Mirë se erdhët e kontrata, zënja Berisha. Faleminderit dhe mirë se erdhët gjeta. Një hyrje disi e gjatë, për të folur për bamirësin, fjale e parë bamirësi, sa të vjenë në mundje, shkon të Nën Tereza. Kjo gjë është e pashmangshme. Në fakt, ju keni luajtur një rol shumë të rëndësishëm edhe në ridimensionimin
e figurës së Nën Terezës. Por përpara se të shkoj aty, cilin nga përcaktimet do t'ju pëlqente që zinte më shumë vend gjatë kësaj bisede? Unë e thash në fillim, First Lady parë pas rënies së diktaturës, në krah të një prej burrave më të fuqishëm dhe të rëndësishëm të këtij vendi, mjekë pediatre, bamirëse, presidente Fondacionit Fëmijë Shqiptar, ambasadore UNICEF-it. Cilën do të zgjidhni nga këto përcaktime? Kush ju di më mirë? Doktoresh Liri Berisha. Doktoresh Liri Berisha. Ose akoma Ose akoma dhe më thjesht, Lili, si që më frasin të gjithë. Lili, të jesh grua, nën, bashorte, profesioniste, jo keni qëndruar në punë deri në ditën e fundit, derisa keni dalë në pension, apo jo? E një herë, zit, jeni në krah të një njeriu cili ka drejtuar vendin në pjesën më të madhe të periudhës së demokracisë. Si e keni dalë, zonja Berisha? Sa e vështirë është një koshëm ti bësh të gjitha dhe ti jesh e suksesshme në të gjitha? Kam bërë me pasion të gjitha, veçanërisht profesioni i pediatrës ka qenë një pasion i imi i hershëm. Sigurisht, fillimisht nuk e kam preferuar ta zgjedh si profesion. Shtytës ka qenë Saliu, që duhet ta marrësh, por mbasi e fillova profesionin e pediatrit, u lidha shumë me fëmijët dhe ka qenë vërtet një pasion për ta vazhduar deri në fund. Dhe marrja e, si thua, e këtij fondacioni, që quhet Fëmijët Shqiptar, Fondacioni Fëmijët Shqiptar, shtytja ishte vetëm se kishte fjalën Fëmijët Shqiptar. Në të ka qenë një pasion i madhë. Pastaj problemet e tjera që erdhen pasun, nuk i dija që do vinin. Ka qenë një jetë me vështirësit e veta, po dhe me knajtësit e veta. Sot, kur këtheni kokën pas, edhe shini të gjithë jetën tuaj, qoftë në familjen e vogël, në botën e vogël, atë më të rëndësishme në fakt, po qoftë dhe natët madhen, ku keni patur ndikim ju dhe bashorti juaj, qëfar ndjeni, kur e këtheni kokën pas? Ndjehem e plotësuar për familjen, ndjehem e kënaqur për profesionin, ndjehem e kënaqur që kam qenë në krah të Saliut në të gjitha problemet, qoftë mjekësore, kur ai ishte mjek, qoftë politike. Nuk di se çfarë do mund të korrigjoja, por ndjehem e kënaqur dhe e plotësuar deri këtu ku kam ardhur. Pra ne kemi që është momenti i duar për të nënshkruar një kontratë. Zonja Berisha, pas shtymesime, është edhe një kuti, që ne e cilësojmë kutia e fundit. E fundit, sepse hapet e fundit për para në nënshkrimit të kontratës. E surprizave. Është surpriz, në fakt e gjithë mbrëmja do t'jete veshur me surprize, ju e njihni paka shumë formatin e kontratës. Ne për herë të parë do t'a rëfejmë Liri Berishën në rrugtimin e saj, që nga lindja edhe më pas deri tek misioni publik, për të folur për një nga objektet më të rëndësishme të kontratës, i cili bëdar syje e zhvillimit të këtij programi. Nuk keni asnjë lloj shansi për ta refuzuar hapjen e kësaj kutie. Domethënë, është e destinuar për t'u hapur, zonja Berisha. Dakord? Inshallah jam super. Surpriza e bukur. Dakord. Do të rikthehem pikërisht tek humanistja Nën Terezë. Unë dua që ju të shihni në ekran këto pamje. Çfarë ju thonë? Së pari do të filloja jo me fotografinë, e cila është vërtet mjaft mbreslëndëse, dhe kur e shikon në fillim, thua çfarë është. Do thoja që ne si popull jemi fatlum, që përfaqësohemi me një grua si Nën Tereza, me një të shenjtë, do thoja, si Nën Tereza, dhe për mua ka qenë fillimi, kur shoqëroja Saliu në udhtime, përballesha shpeshherë me njerëz që nuk e njihnin Shqipërinë. Dhe detyrohesha të tregoja pozicionin gjeografik në mënyrë që ti tregoja se ku bie Shqipëria. Kur thoja që jam nga vendi Nën Terezës, Nën Tereza është shqiptare, të gjithë habiteshin. Sot duket habi që unë e them këtë fjalë, po atëherë vërtet habiteshin. Sepse thonin që Nën Tereza është nëna e nga Kalkuta, është nga India. Kjo ka qenë një nga, si thua, shtysat që më ka bërë jo ta njohin dhe ta ridimensionojnë Nën Terezën, se ajo e ka emrin
ka veprën që nuk ka nevojë flet vet, por vendosa që të përfaqësohemi për jashtë, dhe ku kishte më mirë se sa të përfaqësohesh jashtë Shqipërisë me një figurë si Nën Tereza. Dhe që në fillim mendova që të ngrej një fondacion për Nën Terezën, që mban dhe emrin e Nën Terezës. Qëllimi im faktikisht ishte të ngrija një ekspozitë për Nën Terezën. Po çfarë do fusja unë atë ekspozitë? Nën Tereza nuk ishte asgjë. Po të vinte puna që do fusja do në atë ekspozitë do ekspozoja veprën e saj, ekspozita nuk do ta nxinte veprën e saj. Sigurisht. Sa është e madhe. Ajo nuk ishte asnjë lloj objekti apo veshje apo çfarë do çfarë ka lënë Nën Terezës. Shpirtin e saj kishte vetëm vetë. Shpirtin e saj nuk i futesh në muzeum shpirti. As në ekspozitën që unë doja të bëja. Atëherë vendosa që fondacioni të ketë emrin Fondacioni Kulturor Nën Tereza dhe të përqendrohesha në kulturën e kohës që jetoi Nën Tereza. Dhe kjo gjithmonë më ka ngacmuar që unë ta hap një ekspozitë të tillë. Në fakt, unë këtu kam në duar, përveç fotos që ne e shohim, sepse është një foto që është marrë pikërisht nga ky libër. Nëse mund ta pagzoja të tillë. Po. Madje ne treteni pak shikimin në foto, zonja Berisha, dhe do të dalë një shprehje që unë e dua shumë. Nuk jam e sigurt se si do të jetë parajsa, por e di se kur të vi çasti ndarjes nga kjo botë, dhe Zoti të na gjykoj, nuk do të na pyes sa gjëra të mira kemi bërë në jetë, por sa dashuri i dham gjithçkaje që bëm. Dhe në fakt, mua më ka pëlqyer shumë titulli, Nën Tereza, vajza me emrin Gonxhe. Kjo ka qenë emri i Nën Terezës, Gonxhe Bojaxhi, ka qenë, si thua, njoftja ose përballja ime e parë me këta njerëz që nuk e njihnin Shqipërinë, e thoja Nën Tereza, nuk e ka emrin Nën Tereza. Si e ka thonën ato? E ka emrin e vërtet shqiptar, Gonxhe Bojaxhi. Dhe ja shpjegoja çfarë ishte Gonxha, çfarë ishte Bojaxhiu, dhe prap nuk ishin të bindur. Dëshira për të hapur një ekspozitë të tillë më ngacmonte në mënyrë të vazhdueshme sa herë dilja jashtë. Doja të përfaqësohesha me një diçka që kishte emër dhe më shumë se sa... Nëse do të fitej për Shqipërinë në botë, më bukur se sa e materializimi i punës së saj nuk ishte. Sigurisht. Në fakt, ju patët fatin, zonja Berisha, që në vitin 90, kur për herë të parë Nën Tereza preku tokën shqiptare, në ta mencion vonë, e takuat. Dhe këtu janë edhe fotot, madje të atij takimi shumë të rëndësishëm, ju keni vendosur edhe në këtë libër. Më thoni pak, kur i dha dorën, çfarë ndjet? Do të rregoj diçka tjetër më të veçantë. Un kam jetuar dhe kam jetuar pranë dhe kam njohur për shumë vite me radhë nënën dhe motrën e Nën Terezës. Por nuk e kam ditur që ata janë nëna dhe motra e saj. Shpeshherë pyesja maman time që kush janë këto dy gra shumë të varfra. Jetonin në një shtëpi të vogël, në një dhomë të vogël, të errët gjithmonë gati për të kursyer energjinë elektrike të dyja. Motra e Nën Terezës ishte e kishin hequr nga puna dhe i shikoja që mamaja ime me të zonjën e shtëpisë ku banonte Nën Tereza, ka qenë banonte në tek familja Zajmi. Flisin me një lloj simpatie, por dhe edhe kështu si me simpati, por dhe si fshehurazi. Të tërhequra. Të tërhequra. Dhe pyes një maman time, kush janë këto dy gra? Dhe ajo më thot, këto nuk janë dy gra, po janë dy zonja. Dy zonja të nderuara, të cilat kanë një vajzë që studion jashtë, ajo studion jashtë për fe. Është studion, por nuk e dija se çfarë fe, nuk e njihnim. Por nuk kthehet këtu. Nuk e lejojnë që të kthehet këtu. Dhe unë që i them, do me thënë janë të prekura politikisht. Se, ishte e vogël atër, po, janë të prekura politikisht. Ajo më thotë, këtim nuk do ta përmondish, ajo po studion jashtë, të të dyja, nuk vërtet persekutohen prej saj. Dhe unë nuk e kam ditur dhe nuk e kam pyetur ndë njëherë se kush është ajo vajzë që studion jashtë. Ju, zonja Berisha, në zyrën tuaj,
Keni edhe një objekt veçantë. Shohim pak. Shqirimi po shprehur në nga ndo një herë rastësia sjell disa gjëra të çuditshme. Unë fillova të flas për hapjen e një ekspozite për Nën Terezën dhe nuk dija se ekzistonte fare kjo qylim, por kërkoja të gjeja objekte, gjë që ishte shumë e vështirë, ajo nuk kishte objekte. Nën Tereza e that mirë ju, la shpirtin dhe veprën e saj. Dhe një herë në një fest shkojmë në kishën e dhe në kishën e Gjon Palit, Papa Gjon Palit, dhe shikoj në mur këtë qylym. Qylymi nuk ishte i ri. Dhe pyes im zot rok mirë ditën, çfarë është ky qylym? I thot, ky qylym ka një histori shumë të veçantë. Ai sa po i kishte vënë si duket. Thot, është qylymi i Nën Terezës. Kur isha në Hindi, motrat e Nën Terezës madhuruan këtë qylym dhe Nën Tereza e kishte lënë amanet që ky qylym të shkonte në Shqipëri. Ajo ishte falur gjatë gjithë asaj kohe mbi këtë qylym dhe jetën dhe momentet e fundit të jetës i ka dhënë duke u falur aty. Tek ky qylym. Tek këto motive. Dhe kjo ishte një gjë, domethënë e vetmja pasuri, në qofë se do ta quaja pasuri materiale, sen të Nën Terezës. Në ato momente nuk munda ta kja kërkoj, por më voni kërkova një takim i më zotë rotë mirë ditës, edhe i thash qëllimin e hapjes e ekspozitës, më ka prej kur vërtet dhe më ka emocionuar situash ga dishmëria e ti për të madhën qëllimin dhe për të më ndimuar për të hapur këtë ekspozitë. Kështu që unë fillova të mbledh materiale, por materialet ishin kryesisht materiale etnografike, materiale fotografike, libra, sende të kohës që Nën Tereza jetoi, rroba të asaj periudhe, dhe si thua u krijua ky katalog përpara se sa të hapet ekspozita, dhe ekspozitën e parë e kemi hapur në New York dhe në Washington, ku pati një jahon jashtëzakonisht madhe, po? Sidomos tek shqiptarët e atjeshëm, por pjesëmarrja ishte goxha e madhe edhe nga trupi diplomatik, është e hapi dhe përshëndeti, ekspozita u hap në një nga sallat kryesore të Organizatës Kombeve të Bashkuara, dhe u përshëndet nga zëvendësi i sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara. Sekretarit përgjithshëm të Organizatës Kombeve të Bashkuara. E kështu është ndryuar në frymëzimin tuaj, zonja Berisha. Në frymëzimin e të gjithëve. Unë e thash, ju sot njiheni në kryet Fondacionit Fëmijës Shqiptarë, që bën një aktivitet të dëndur bamirësie. Në nëse nëse thua bamirësi, ke thënë Nën Tereza. Shumë shprehje mund të përdoren në këtë program edhe në shumë programe të tjera njerëzore. Nga kjo grua e vogël, në trup po e madhe në shpirt. Dhe midis tyre un kam për zemër njërin. Forca e njeriu qëndron pikërisht tek gjërat e vogla dhe të thjeshta. Këtë e thash edhe për ju sepse në perceptimin publik konsiderohen si një grua e thjeshtë. Në qoftë se Nën Tereza e gjente forcën pikërisht tek gjërat e thjeshta, në jetë tek njerëzit thuhet që forca buron nga faktorë të ndryshëm. Për shembull, përveç gjërave të thjeshta, ku gjen forcën Diri Berisha për të vazhduar në jetë edhe në momente të vështira? Ke dashuria për njerëzit. Tek është e pamundur, domethënë, të shikosh një dhimbje dhe të mos prekesh. Është e pamundur të shikosh lot dhe të mos reagosh. Është e pamundur të shikosh një vuajtje dhe të mos e ndihmosh. Ose të kesh dhe dëshirën për ta ndihmuar. Ka kemi parë në Nën Terezën, mbas ati efekti të madh që pati marja e çmimit Nobel, kur nuk e ka menduar se do t'i jap dorën asaj gruaje që
në jetën time, me thënë të drejtën e kam menduar si diçka të shenjtë, gjithmonë. Një njeri që ndihmonte gjithë botën, ndihmonte të varfrit, ndihmonte leprozët, ndihmonte pikrisht ata që ishin të abandonuar, ata që nuk ishin njeri. Dhe më ka ardhur gjithmonë keq që si ka mundësi që nuk arriti të japi një gotë ujë nënës saj, motrës saj, ata u larguar nga kjo jetë, pa marrë bekimin e asaj gruaje që dha bekimin të gjithë botës. Gjithë botën, në vërtet. Paradoks. Dhe po, dhe kur e kam takuar për herë të parë, jam habitur se e kisha menduar shumë të madhe, shumë gruar të fuqishme të madhe. Ajo është një grua e vogël me një shpirt të madh, po me një energji të jashtëzakonshme. Dhe energji dhe kishte një energji të çuditshme në mënyrën si fliste, në mënyrën e rrotullimit të lëvizjeve, si ecte, në atë forcën e fjalës. Mbas disa ditësh, ajo vjen vizit në shtëpinë tonë. Më ka bërë shumë përshtypje, ju i ti e re dhe nuk e mban mend, po ajo ka qenë një kohë shumë e vështirë. Më kujtohet që për të bërë një drekë, se unë mendova që do rri për drekë, angazhoheshe gjithë fisi, që të mblidhnim gjërat, bënim një drekë dinjitoze, dhe arrita ta realizoj drekën si për ndertë në Nën Terezës. Ajo erdi dhe nuk mori asnjë karamele. Bekoj të gjithë fëmijët e komshive, fisin, kush erdi atë ditë, fotografuan, të gjitha gjërat, kur erdi puna, asnjë karamele nuk mori. Dhe do ikte. Unë nuk shqetësova, thash, po si ka mundësi. Dhe në momentin që ajo ngrit dhe po na hipte dorën, Saliu më thot, mblidhi të gjitha çfarë ke bërë dhe zbriti poshtë në makinë. Dhe reagimi Nën Terezës ishte, ua, sa do gëzohen motrat dhe ata të smurë që janë atje. Sepse do të jeshtë shumë në një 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 normal dhe të vogël, më dha një mësim shumë të madhë. Unë nuk do më kishte shkuar në mëndje të në vërtetën, ti qoja poshtë ato që kisha pregatitur për drekë. E para gjë, do më thënë, me erdi shumë që di dhe u preka që pse. A e që dimi asa ishte që unë të mendoj, sa e që ndër egziston, ajo që ndër egziston dhe ti duhet punosh për atë që ndër. Dhe kjo është motivi. Ne mësuam një motivi cilë është shumë i qënësishëm, shumë i drejtë për drejtë, ne të gjithë e ndjem që nga përket nga pak Nën Tereza, por kujtimet të tila, kaq fizike, kaq materiale, e bëjnë akoma më të rëndësishme. Më të rëndësishme frymëzimin prej saj. Zonja Berisha, dua që të shihni pak të pamje. I njihni? Dhe mos më thuaj që është vendlindja e Kosovës? Nëse unë ju them plavë... Kjo është kula e babajtin. Kula e babajtin. Jemi në plavë vëci. Dava. Është një fshat i mrekullueshëm. Shkoni, zënja Berisha? Unë nuk shkoj shpesh, po është një fshat i mrekullueshëm dhe unë mund të them që për 20 vite me radhë kam dëgjuar dhe si kësha para së njëherë, Martinajt dhe Vuthajt, po Martinajt dhe Vuthajt janë dy fshatra në gjitur, midis Plavës dhe Gucis. Gjyshi nga Martinajt dhe Gjyshi nga Vuthajt. Këta dy fshatra bënin gjithë më në kurshi, midis... Gjyshe Butja. Butja, po. Për cilën thuet që ka ishën... Grua shumë e shuar, e fort, tepër energjike. E fort, ajsa mund zëvëndëson të punën e 6 burrave, e vërtet? Ajo ka qenë një grua jashtëzakonshme. Një grua që jeta nuk ja kursej vuajtje dhe humbje të mëdha. Zoti kishte dhënë dy gjëra me shumicë. Kjo zonjë? Zoti kishte dhënë dy gjëra me shumicë. Zgjuarsinë, me cilën ajo përballoi jetën, me vuajtje dhe humbjet më dha. Sepse i shoqë i ku shumë shpejt. La gjash jetim dhe jetën e gjatë,
të cilën gjithmonë e mallkonte pse ishte aq e gjatë. Jetoi shumë gjatë. Për të parë shumë por, dhe pa shumë. Dhe pa shumë. Ishte një grua me një logjik të jashtëzakonshme, me një forcë fjale tepër që të impresiononte, ishte autoritare dhe ne fëmijët shpeshherë përfitonim nga autoriteti i saj që mos na flisnin, por nuk mund të abuzonim shpesh. Ishte një grua që i rriti jetimet duke endur qëlyma, bënte shumë për njerëzit. Besimtare. Ju keni shumë e lidhur me të. Shumë besimtare, praktikante. Praktikante. Po. Dhe na tregon, ishte gjithmonë e gatshme të na këshillonte, të na dëgjonte. Nuk na tregonte prallë asnjëherë, por na tregonte në çdo kohë, në çdo moment që duheshe, historitë vërteta jete dhe histori nga librat e fes, nga Kurani. Kishte një lloj autoriteti që të imponoheshe ta dëgjoje, dhe çdo gjë që thoshte, ngelte, mbeteshe në kujtesë. Erdi në Shkodër, duhet kujtojmë që gjyshi juaj për shkak të luftrave, rezistencës që organizonte së bashku me burrat e tjerë të zonës ndaj shovinizmit në atë kohë, ishte në qendër të vëmendjes, për këtë arsye familja zhvendoset në Shkodër dhe babai juaj lind në Shkodër. Në Shkodër. Lan çdo gjë në atë kull që ju pat, kull të bukur, në buzë të liçenit. Ajo që quheshe pasuri, baktia dhe çdo gjë, dhe erdhën në Shkodër, u vendosën në një nga lagjet e saj dhe aty gjyshja thot gjithmonë gjeta njerëz shumë të mirë që më gjindën në atë periudhë, që më mbështetën, por dhe ajo punoi shumë për të rritur këta fëmijë, i shkolloi të dy. Babai juaj sa ti ishte nga fëmijët, zonja Berisha? Babai im ishte i katërti. I katërti. I katërti. Ishin dy vëllezër dhe tre motra. Motra e parë, do më thënë hala e parë, mbeti në Kosovë, u martua atje dhe gjyshja jetoj gjithë jetën dhe nuk e pa dhe se takoj, jetoj dhe thonë që ka kaluar 100-shin, unë e mbaj mend, do më thënë, që e vogël, që ku kupton njëri ju, e mbaj mend kështu të vjetër me shamin, do shta nga që visheshe gjithmonë me të zeza, nuk e pa vajzën e saj gjithë jetën. I ku buri shumë shpejt, nuk pa vajzën. I vdiqë vajza tjetër, ishte motor e 6 vlezërve, të 6 vlezërit i vdiqën në beti vetëm kjo si motor e vetme. Ju desh të rriste fëmijët e vetme. Dhe duat që ndru... Dhe ti ipte dhe shkollë dhe ti shkollon të shumë mirë. Kjo është interesante, të gjithë të shkolluar. Të gjithë të shkolluar. Babai ishte shumë mirë me mësime, edhe gjëgjaj, dhe fitoj një bursë në atë ko nga Ministria e Arsimit. Me gjdi kanë shkuar të dy bashkë. Të dy bashkë. Kanë shkuar në Nabude bashkë me babin të shëshuruar. Po, gjithë këto informacione që unë mendova që duhet i kaloj, po ju i pas keni marë vërtet shumë të sakta, ka shkuar nga Shkodra në Tiran, kanë takuar ministrin që në atë kohë ka qënë... Ta shiarova e mërë ministrit. Ja, këtë gjë nuk e di dhe unë, po ministrit e kohë si kanë kërkuar, këtë djalë me rezultatet larta, jetim, i vetëm... Po, dhe i thotë... Ja të regojnë atë diplomën që kishë dalë shumë mirë, dhe ata i dha, ja kërduan një bursë për në Milano. Në Milano, në Akademinë Shtarake në Milano. Në Akademinë Shtarake të Milanës. Zonja Berisha, thuet gjithmonë dhe shprej shumë e njërë, është një klishe, unë të da përdorë dhe sot, që pas burave të rëndësishëm të fuqishëm, ka gjithmonë bashkëshorte dhe nëna të mënqura, por sot duhet vërtetojmë dhe anën tjetër të medaljes, që pas grave të sukseshme, ka prinder, apo babalar të mënqur dhe bashkëshor të rëndësishëm. Shihni pak, ju lutem. Për kontributin e çmuar në fushën e sportit e të kulturës fizike, Presidenti i Republikës, Bamir Topi, në datën 4 tetor 2008, i akordoi profesor Recep Ramës titullin e lartë mjeshtër i madh. Nga dita
sot me poligoni sportiv studenti do të ketë një emër simbol, Recep Ramaj. Ceremonia e thjesht për mjaft do me thënëse është zhvilluar në mjediset e këti klubi, ku edhe është mundësuar një kupë. Është një libër shkruar nga Qemal Shalsi dhe Gudar Bëshiraj, profesor Recep Ramaj, modeli intelektualit përsosur, 1920-2006. Do duhet një program vete për të folur për prindrit. Se do mos babain tuaj një figurë publike. Këto janë dhe pamje që ne na pëlqen shumë. Shumë të gjalla. Sikur po vjen tek unë. Sikur po vjen tek ju. Kanë disa po bëhet gati një dekadë që ato janë ndarë nga kjo jetë. Më mungojnë shumë, më merr malli për ta. Por çuditërisht më duket sikur gjithmonë i kam diku, më duket sikur gjithmonë i kam afër, diku mbrapa meje, pasi në çdo diskutim, në çdo vendim që marrin, ata janë një model. Kanë qenë modeli jetës time. Babai juaj ka pasur një jetë shumë intensive. Unë nuk them asgjë duke rreshtuar shumë fakte që dihen, që nga fakti i angazhimit në Kosovë në kuadër të bashkërendimit të një pune të një rezistence të përbashkët të Shqipërisë dhe Kosovës, më pas përzgjuar me Akademinë Ushtarake, siç e them, apo edhe angazhimet e jashtëzakonshme të cilat u shfaqën edhe në insertin që ne sapo ndoqëm. Një njeri gjithanshëm, zonja Berisha. Ka qenë një njeri me një kulturë të gjerë. Ka qenë me tre universitete, tre diploma. A i erdi si ushtarak nga Milano dhe deri në vitet e pas shlirimit vitet e para, nga vitet 54, ka punuar si ushtarak. Pastaj për arsye biografie, u largua nga akademia ku punonte si pedagog atje dhe u detyrua të kaloj në sektorin e sportit. Mbaroi Institutin e Kulturës Fizike. Vojokushi. Punoj dhe atje si pedagog për një kohë gjatë, është marrë në mënyrë të intensive, ka qenë një nga eksponentët e rëndësishëm të sportit shqiptar, dhe... Më bënde për shtime, kështë organizuar spartakiadën e partë të bëhe. Më çmale vërtet me këte ekspoze që bëre, dhe të falenderoj. Gjithmoni është diskutuar vëndi i punës, gjithmoni është diskutuar biografia, u detyrua të mbaroj dhe juridikun. Êshtë e vërtet që ka dashur të studiojë për mjekësi? Por kjo gjë nuk mund të mundësohej për shkak? Ka dashur mjekësin, e ka dashur shumë, ajtë shumë e ka dashur sa ma ka imponuar mua pasaj të dëshiren. Atër kjo është arsye, le ta themi po që të isha si mjekë. Se ju gjithmonë më thoni saliu. Si mjekë. Ashtu. Është një, prandaj e thashë, pas një gruaje të suksesshme, patjetër që do të jetë një baba i jashtëzakonshëm, dhe në fakt është ju keni qenë shumë e lidhur me të. Ne ta treguam pak më parë lidhjen e fortë me gjyshen, por dhe me babain. Babai juaj i cili përpos... Kam qenë pak si më e veçanta e tij. Nga fëmit. Në fakt është vërtet ne treguam disa detaje shumë interesante në vim të programit. Babai juaj përpos shumë aktiviteteve të organizuara, thashë organizoi spartakiadën e parë ballkanike, ka bërë jashtëzakonisht aktivitete që ishin rishtare në Shqipëri. Qëllon diku në vitin 1946 në Mosgaboj, të jetë gjyqtar në një ndeshje basketbolli në Beograd. Simpatik, si që ishte, përveç syve që e tërhishnin, shumë të bukur, që quhej Milica. Dhe nuk e di, për ndryshe në krye të një viti, do të vinte ky moment, e shohim pak. Dashurimet me shikimin e parë. Ka qenë dashuri me shikim të parë. Por... Por një dashuri e vullosi. E vullosi fort. Kanë qenë një çift vërtet
Shumë e bukur, shumë simpatik. Dhe kur flasë për babajn, nuk mund të veqoj maman. Ato të dy kanë qënë, në gjanë shumë njëri tjetrit në gjdo drejtim. Kanë qënë shumë të lidur. Mamaja juaj erdi me njëherë, pas një vitit. Një vit pas njëherë, jesë me babajnë duaj erdi. Erdi, u martua, po. Me një komësi tjetër dhe vinte në Shqipëri. Si është ndjerë në fillim? Ju keni folur me maman tuaj. Si ka përjetuar këtë moment parë të ardhjes? Të linte gjithçka, afeksionet e saj, dhe të vinte mamaja ime ishte e njoftur me ambientin që do të gjente në Shqipëri, dhe nuk mund të them se... Kjo është mamaja juaj e vogël. Wow, ke shkunë... Kisha ku pa e parë këtë foto, erdi këtu duke e njohëtur ambientin nga ato qëfar babaj kishtë të reguar, ajo e dinte që në qëfar situate ishte Shqipëria. Po flasim për vitin 1927, kur martuan, por u ambientua shumë shpejt. Mamaja ka qenë te për komunikuse, ka qenë një grua shumë e dashur, shume e dhënë bas njerëzve. Shikimi nuk i ka ndryshuar, në kalimin e kohës, sytë kanë të një shikim. Ajo diri sa vdiqë ka qenë një grua shumë tërheqës, shumë fisnike, një grua që e donë të jetën, dinë të të shionë, të jetonë të atë, të bëndë të bukur, edhe kur ajo s'ishte e bukur. Mama jua ishte ndimës mjeke. Ka qenë ndimës mjeke, dhe dëshira për të bërë mjeke, ndoshta ka qenë nga ajo që shikoja unë të këmabaja ime. Ka pasur një dashurit jashtëzakonshme për njerëzit dhe indimonte shumë ata. Kur ka ardhur këtu në Shqipëri, ajo ka ardhur me babajn tim dhe me halën time dhe me një djalin e halës. Tre veta e kanë shoqëruar. Më kujtohet, ditën që vdiq, ajo është për cilë, nuk di se sa, dhe më thënë, në ceremoninë mortore ka pasur aq shumë kishin ardhur për ta përcjell, sa më ka prekur, më ka emocionuar, momenti kër mendoja që kjo vërtet kër erdi këtu nuk njifte njëri, nuk njifte asë njëri, erdi me tre vetë, dhe kër shikoja përcjelljen që i bën, tregonte se qëfar... E bëri Shqiprinë vëndin e saj. Po, se qëfar ajo kishte krijuar vetë. Në fakt, kodi i komunikimit të një gruaje, të një vajzën ato, që vinte nga një vënd tjetër. Të dyja në momentet e gati të fundit. Të fundit jetës. Këtu e kemi humbur maman. Këtu është e humbur mamaja. Dhe këtu është një vajzën, do është ndër të fundit. Në dasmën e vajzës. Në dasmën e Argitës. Kodi komunikimit të saj, që i tjilë sa dëshmojnë që në shpinë tuaj, ju keni një motër dhe një vaj, ju jeni vajza me madhe familjes, shpesher ju duhet të flinit edhe në përkomshin, sepse shtëpia juaj ishte gjithmonë plot me njerëz që vinin dhe mamaja juaj kur nuk ankohej. Jo vetëm nuk ankohej, por na mësonte që kështu duhet jetë dhe vërtet më bënte shumë çudi. Me një kulturë krejt tjetër, ajo u adaptua aq shpejt me shqiptarët dhe vendin, sa mund të them se ishte shumë më shqiptare se sa ne që kishim lindur dhe ishim rritur aty. Ka pritur dhe ka përcjell të gjithë fisin, farefisin, që jetonin nga Martina e nga Shkodra. Që jetonin jashtë, po jashtë Shqipërie. Por ka pritur dhe ka përcjell shumë edhe nxënëset që babai i silte në shtëpi, për t'u larë, për t'u hekurosur, apo kur smureshin në spital, vinin, bënin atë konvalishencën, se nuk duhet shkonin direkt në konvikt, dhe në thoshtë, lirojnë i sot krevatin, se... Kjo ka nevoj. Dhe ndo njërës nga ne i takon të të flinte në portativ ose dhe për tokë, dhe i sa të shëroheshe ajo nëzënëse që kishardu nga spitali. Zënjë Berisha, naturisht që për gjatë viteve të politikës, si të mos kur familje juaj ka qenë shumë ekspozuar publikisht, vërsimisht origina e familjes tuaj është bërë objekt shpesher dhe akuza është forta. Duhet thënë që mamaja juaj erdhi në Shqipëri e dashuruar me një shqiptar, po përjetoi dhe momentin e prishjes marrëdhënieve me dy vendeve. Ju në kujtimet tuaja, si e mbani mend këtë moment? Dhe për të sqaruar edhe një herë që kur flisnit për biografinë për babain tuaj, sigurisht në mendje kishit de faktin që ishte një person që ishte martuar me një shtetëse tuaj. Dhe ne dimë se ç'ka ndodhur me historitë ngjashme të asaj kohe. Por ju si e mbani mend? Si përjetoni faktin? Deri në një moshë të caktuar, deri në një moshë të caktuar, nuk na e kanë bërë, si thuash, nuk ne e kam bërë të ditur. Ju nuk e kuptonit? Nuk e kuptonim, sepse rrethoheshim nga dashuria e njerëzve
që kishim në lagje, mm-hmm. në shkollë, dhe nuk e kuptonim që diçka ka në familjen tonë. E kam kuptuar këtë kur kam qenë në klasë të 6. Sa ishim atëherë 11-12 vjeç. Që unë kam diçka në politikë që nuk më le të kryej këtë aktivitet, i cili do të kryeshe nga unë. Dhe shkova shumë e fyer në shtëpi, mbasi kisha lexuar e mësuar pjesën që do ipja në një institucion, në rastin e një feste, më heqin. Nuk do të, por nuk më thonë asgjë pse më heqin. Dhe nuk e kuptova në fillim. Ka pa një diçka, një përshpërim të dy mësuseve që thonin nuk do t'a japi se kjo ka diçka në biografi. Dhe ku shkoj në shtëpi e pyes si pse bëhet kjo? Aty pastaj filluan të na tregojnë, domethënë të na përgatisin, si thua, për jetën. Megjithatë, në familje mamaja ka qenë një tip me shumë optimiste. Ka qenë generator gëzimi, humori, optimizmi në shtëpi. Ajo çdo gjë e kthente në humor. Dhe më kujtohet fliste hapur në shtëpi sigurisht kundër regjimit, kundër asaj kohe. Babai i thoshte, "Të lutem mos flit kështu." Mundoheshe që të ishte shumë korrekt dhe shumë mirë, sepse edhe muret kanë vesh. Edhe muret kanë vesh në atë kohë. Mama thoshte, "Kudo që të na çojnë, një diell do ketë dhe për ne." Çdo gjë i kthente në humor, çdo gjë. Kanë patur presion që të ndaheshin zonja Berisha që mamaja ishte. Sidomos kur linda unë, ka qenë dita, domethënë kur gati mas 5 ditëve të lindjes time u pren marrëdhëniet, u mbyllën rrugët, i kanë bërë shumë presion babait, jo vetëm presion për ta ndarë, po më vonë presion që edhe për ta për ta çuar në burg, për ta çuar, për ta internuar. Pra e kanë ndier këtë lloj përsekutimi, shurvejimi, kanë qenë shurvejuar? Patjetër. Ai dilte nga shtëpia dhe në njërën anë të portës rrinte një person që shoqëronte babain, në anën tjetër të portës rrinte një që shoqëronte maman. Këto gjëra unë i kam të dëgjuara. Jo vetëm aq, po më kujtohet këtë gjë na ka thënë mamaja në atë kohë që filluam ta pyesim më gjatë. Ka qenë një periudhë që flinin të veshur me një valixhe gati natën sepse kalonte gjipsi dhe mund të internonin, dhe mund të vinte, po dhe bëheshin një lloj presione. Fillonte makina, dëgjoheshe se një makinë kishte atëre. Qarkullonte dhe shumë e gjipit ka qenë lehtësisht e dallueshme. Dhe afroheshe, afroheshe afër dhe bënte frenim të fortë. Të fortë tek dera. Për të treguar që ne e bëjmë, domethënë edhe ju. Kjo gjë mund të ndodhte 3 herë natën, 4 herë natën. Dhe ishte një presion që zgjati goxha. Zgjati shumë. Mama ne hoqë nga puna, babai po ashtu. E treguan dhe pak qenë, më parë që to nuk... kanë qenë, domethënë presione që më vonë nuk është se si kemi ndjerë dhe ne. Më kujtohet babai merreshe me këto spartakiadat, punonte 2 muaj. Punonte aq shumë dhe ditën e fundit kur spartakiada do zhvilloi për të mos qenë prezant aty, i thonë shko sot në shtëpi se mjaft je lodhur gjithë këtë kohë. Më thonë ishin disa veprime, këto janë të vogla që po... Por një lloj presioni psikologjik... Por një presion psikologjik i vazhdushëm ndaj... Me gjitha të prindrit, të dy janë të reguar të kujdesshëm që juve fëmijëve t'ju vendosin një koratë së tillë që të përjetonit fëmijërin tuaj. Zonja Berisha, duhet ju kthej pak në fëmijëri. Ndiqeni.
kam... Vëndet e fëmijërisë. Kam pasur... Ato kanë qenë shtëpit ku unë kam lindur, kam jetuar ajo tjetra, dhe kjo e vazhdimisht. Sa keni vrapuar në ato rrugica, sa gjunjë keni vrarë në ato rrugica? Unë do thoja që kam pasur një fëmijëri, të gjithë e kanë të bukur fëmijëri, dhe ata që nuk e kanë përjetuar të tillë, e kujtojnë me nostalgji. Fëmijëria ime ka qenë e bukur, ka qenë e pasur, ka qenë e lirë, ndoshta dhe veçantë. Ka qenë e tillë sepse, si gjithë fëmijët, kam qenë rrethuar nga dashuria dhe edhe përkushtimi pa kusht i prindërve dhe njerëzve që na rrethonin. Po na bën shoqëri lili e vogël. Po pra. Ju keni një motër, motra e dytë Vjollca, dhe një vlla, Agimin. Në fakt, më thonë që shkruan të shumë kur ishit e vogël. Madje në shkollë, ju keni mbaruar shkollën 8 vjeçare, mos gabet tek Çajupi. Tek Çajupi. Shkruani të kaq bukur sa hartimet tuaja lexoheshin edhe përpara klasës. Kishit shkrim shumë të bukur aq sa babai kërkonte që shumë nga krijimet e tij, cilat nuk i publikonte dot në emrin e tij, për shkak biografisë, e tham, ja shkruan ti gjatë darkave. Është e vërtet? Ke hyrë shumë thellë dhe është e vërtet. Është e vërtet, por është një moshë që të krijon një lloj nostalgjie sa herë e përmend. Po, sigurisht. Kam jetuar në një lagje tiranase, në një rrugicë të madhe, me shumë fëmijë, aq shumë fëmijë kishte sa që më dukej sikur shkolla e lagjes mbante vetëm ato fëmijë të rrugicës tonë. Dhe loznin gjithë ditën në këto rrugicat e ngushta, vraponin ujë në djersë mbas një topi llastiku, apo i hypnim për të mësuar biçikletën, një biçikletë të vjetër që mezi na arrinin këmbët, na bëshin, apo loznim në ato sheshet para shkollës, lojra të improvizuara, nuk loznin brënda, do më thënë loja jonë që e liri që e për jashta. Jëmë rritur në këte lagje me këta fmi që vinin nga familje tiram se shumë të dashura për mua, që jetoni në shpi të vogla, të varfra, po që kishte brënda shumë dashuri, shumë harmoni, shumë ngrotësi, ishi njërës me virtyte, njërës që lanë një loj gjurë me të kunë, dhe që kanë ndikuar pa dyshim dhe në formimin tim. Unë vetë kam jetuar në një shpi shumë të bukur të asaj lagje, ishte shpia një trektari tiranas, një trektari të ndershëm, pasuria e cilit u konfiskua po thuaj se e gjitha mbas shlirimit, dhe imbeti vetëm kjo vile bukur e cila dhe sot, për ditët e sot më është e bukur. Në këtë vilë kemi jetuar me të zotët e shpis, njërës të mrekullushëm, të cilët i kujtoj shpesher me mirënjohje dhe respekt për familja Qyqa, për dashurin që na dhanë, për miqësinë që krijuam, për raportet që lidhëm. Edhe kanë shënuar një pjesë të bukurisë, ngjyrave të familjes tuaj. Të familjes tonë, është e vërtet. Me motrën, me vllajën, sa të lidhur ishit? Ne kemi qenë tre fëmijë dhe pa dyshim që ishim shumë të lidhur. Me motrën kam pasur shumë pak diferencë, një vit e gjysëm. Gjithmonë dukeshe më e madhe se unë, se ishte shumë më e gjallë, më e shkathët, më e hedhur, dhe i pëlqente të dukeshe më e madhe, dhe i në një farmoshe. Pastaj, kur s'duhet të dukeshe, thoshte, jo, është kjo më e madhja. Si ti konvenjonte? Kurse me vllajën, kam vetëm 9 vjet diferencë. Në fakt, mamaja juaj ju kursente shumë edhe nga punët e shtëpisë dhe nga angazhimet e tjera, sepse donte që të ishit të dhënë pas shkollës, dhe ju ja shpërblyet, më thënë, liria u bëmjeke. Jo, Sonila, këtu nuk e ke... Nuk është e vërtet? Mamaja jonë ka qenë shumë kërkuse ndaj nesh, shumë kërkuse. Ajtë sa nuk e di, a rrita të bëhem do njëherë ashtu si gjdojnë të ajo? E gjitha anshme. Ishte shumë kërkuse dhe në gjdoj gjë e kërkonte me shumë për pikëmëri. Sigurisht dhe mësimet i kërkonte që t'ishim të parat, na pregatiti për jetën, na mësoj shumë, edhe pse në atë ko nuk na vinte kaq mirë, duhet rinim në shpi, dhe më thënë, duhet, ne t'ishim në funksion të shpis si mbas mamas, kurse ne donim që shpia t'ishtë në funksionin tonë. Ka qenë grua te për e dhënë mbas nesh, gatuan të në mënyrë të shkëpqyrë. Atëru, kuptua nga e kam suar gatimin Liri Berisha, sepse është fakti ditur,
që Sali Berisha në kohën edhe kur ka qenë president dhe kryeminist refuzonte restorantet vetëm e vetëm për të ngrënë nga duart tuaja. Kjo është e vërtetë. Është e vërtetë. Domethënë le të themi që aftësia merita në këtë rast të takon mamas tuaj. Hajde. Zonja Berisha, ju pëlqen surprizat? Bëni surpriza, ju bëjnë surpriza? Kam qef kur i bëj, po kur mi bëjnë nuk e di vaje. Ta hapet pak ajo derë. Po, mund ta vendosim. Çfarë lexon? Të duam shumë. Të duam shumë. Vetëm kaq. Atëherë vendosim, mund t'i konservoni ato letra. Të duam shumë nuk ka asgjë të shënuar. Yeah. Kush mund të jetë? Po dhe shkrimin sikurse njoh. Shkrimin nuk e njihni. Shtypi, nuk është shkrim dore. Nuk kanë dashur të identifikohet, le të mbetet tillë. Mund të ketë admirues anonim. Ne bëresha nuk besoj se bëhet xheloz doktori në këtë rast. Ja, sigurisht. Dakord. Mirë, e lëmë kaq, kaq nuk ka dashur të identifikohet. Zonja Berisha, ju lëmë shihni pak. Dua t'ju tregoj diçka dhe nuk e di se çfarë ju vjen në mendje sapo e shikoni. Çfarë është kjo? Kjo është zhurma. E identifikosh me lehtësi është një gjinkall. Gjinkalla. Një gjinkall e cila historia e cilës është vërtet e bukur, për kohën që ndodhi dhe emocionuese për kohën që e them. Ma tregoni pak. S'kam qenë më shumë se sa 7-8 vjeç. Ëh. Dhe në atë shtëpi të bukur ku banonim ne, kishte shumë pemë dhe nuk e di bënte edhe shumë vap në atë kohë, më pak se sikur ka ndryshuar edhe klima tani. Gjithë ditën dëgjonim gjinkallat. Po zhurma ishte aq e madhe sa un kisha bindjen që gjinkalla është diçka e madhe. Edhe asnjëherë nuk e shifja, nuk e dija se nuk e kisha parë. Dhe pyesja shpesh çfarë është kjo, ku është, si është. Nuk e kishim parë as të tjerët. Babai kur dilte me shërbim, veçanërisht kur shkonte në Shkodër, më merrte me vete se në Shkodër kishim shumë miq edhe kushëri. Dhe mua më pëlqente ai qytet, që e vogël e kam dashur shumë Shkodrën, jo vetëm se ishte e lidhur me jetën e babait tim, por ishte një qytet që të tërhiqte me ato kishat, katedralet e bukura me xhamit, me njerëzit për humorin e Shkodranëve, po. Dhe më merrte. Dhe shkoja me shumë kënaqësi. Një herë vjen dhe unë u pregatita, vjen do shkonte në Shkodër dhe unë shpejt e shpejt u pregatita se e dija që do më merrte. Dhe thotë jo, nuk do vish këtë radhë, se unë kam shumë punë dhe nuk mund të marr me vete. Unë që ngula këmbë, do vi patjetër. Dhe jo, tha, nuk do vishmë një të fort, e cila më preku, dhe vendosin që të mos shkoja. Në momentin që ai dilte nga shpia, na mlidhte të tre fëmijëve dhe na thoshte çfarë donit ju sjell, përshëndeteshe me ne, çfarë donit ju sjell dhe secili kërkonte diçka që i pëlqente. Dhe unë tham nuk dua asnjë gjë. Po jo diçka do të sjell, tha. Më ma kërko se çfarë. Dhe unë mendoj tash ti kërkoj diçka që të mos ma sillte dot. Po. Dhe i them po, mos sill një gjinkall. Dhe shkoj, e bindur që nuk do ta sillte gjinkallën, kthehet mbas dy ditësh. Unë e kisha harruar kërkesën time, kur filloi të nxirrte nga çanta dhuratat e porositura nga tjerët, dora pasaj ngeli në çantë dhe më tha, po ti çfarë më ke porositur? I thashë unë gjinkallë. Dhe nxori një kuti të vogël. Dhe unë tani që pashi gjinkalla, nuk që ka kaq e madhe, ajo gjithë atë zhurmë që bënte u fuste në një kuti të vogël. Merrem tha. Dhe e mora atë gjinkallën, fillova ta hap avash, avash, se nuk isha parë ndonjëherë. Kishte formën e kësaj. Kjo është shumë si një mizë e madhe, kjo duket shumë e madhe shumë, ajo si një mizë e madhe. Edhe e pash për herë të parë gjinkallën, atë gjinkalla u bë, domethënë objekt e surprize dhe biseda është gjata gati një javë me bisedën e shoqeve. Po vetë babi kishte arritur të plotësonte dëshirën e pamundur. Por ajo që sigurisht të lirisë së vogël. Ishte një dhurat surprizë për mua, ishte një, si thua, shprehje e një dashurie të jashtëzakonshme për mua dhe pse do thuash sot është e situatës madhe ngjyse. Në fakt në di sepse këtë histori nuk është se keni përmendur shumë në familje. Jo. Për 2-3 herë. Por në vitin 2013, në Mosgaboj, se 2012, nuk jam shumë e sigurt për datat, ndodhë diçka, jeni ullur në një tavolin, familja e gjërë, ka qënë verë. Para se sa të shkojmë ke kjo,
Ishin ditët mirë, jam informuar mirë. Ishin ditët e fundit të muzikë, duhet i kesh marrë nga familjar, nga vllai ose janë gjëra që janë nuk tregohen. Erja kam premtuar. Dakor. Ajo ishin ditët e fundit të jetës së babait. Dhe mundoheshim ta mbanim si thua gjallë. Babai gjithë jetën ka kënduar shumë bukur dhe unë kam shoqëruar në dy gjëra. Në këngën, s'këndonte kur, domethënë, po të mos kur. Këndonim gjithmonë bashkë dhe në gotën e verës, si mamaja nuk e ka pirë asnjëherë, e shoqëroja unë. Dhe këndonim këngën që ju vut në fillim të emisionit, të këngën I Kamit Vaporit, ka qenë kënga e tij e preferuar. E këndonim në çdo rast në tavolinë kur uleshim, por ka pas një zë të bukur dhe këndonte këngët shkodrane, këngët e Kosovës me një zë të jashtëzakonshëm. Dhe ishin ditët e fundit që jetonte dhe I them një ditë kish lënë ushqimin. I them, çfarë do të të sjell? Të hash diçka. Thoshte jo, nuk dua asgjë. Të lutem, I thoja, më thuaj çfarë do të të blej nesër apo ta gatuaj dhe ta sjell. Jo, thoshte s'dua asgjë. Vetëm tunte kokën. Edhe një ditë I them, tunte kokën dhe I shpëtonte një lot, domethënë dhimbje, e shikonte që po shkputeshe nga jeta. I them, të lutem, më kërko diçka, po vetëm gjinkall mos më kërko sa atë nuk ta sjell dot. Dhe më kujtohet që kjo ishte domethënë mbas disa ditësh. Dhe kur vjen ajo verë, ju thash, historia nuk është se vinte shumë në vëmendjen e familjes, keni qenë në tavolinë dhe tregoni këtë histori. Nuk e di pse vjen kjo histori dhe çfarë ndodh pikërisht në atë moment kur ju tregonit këtë histori. Është vërtet rastisi që ishte një përvjetor I vdekjes mamas më duket dhe atë natë ne kishim shtruar një dark ishte në jo, I ka qenë ditëlindja e mamas dhe ne shtruam një dark në verandë. Dhe po flisnim tani për prindrit se për ata ishim po kujtonim po kujtonim historinë dhe tregoi unë historinë prapë të gjinkallës aty. E çuditshme thash si ku e gjeti, si e kapi, si ka mundësi thash që brënda dy ditëve realizoj një dëshirë që të kapisht ashtë një gjinkan, nuk e ditë, është e vështirë. Trill fëmije, po. Dhe nërko që ne bisedonim për problemet e tyre dhe I kujtonim, vjen një gjinkan me një shpet, dhe ishte kodarke dhe ullë, e madhe sa kjo, dhe ullë direkte në pjatën time. Jo ishte një gjë shumë veçanë dhe në të shumë e që diqme. Zunja Berisha, sigurisht që njerë ju e bëjnë afeksionet, familja, prindrit, vllai, motra, naturisht dhe miqt. Keni shumë miq që I trashëgoni që nga fëmiria? Shumë miq kemi. Koha, suksesi, pushteti, ato kanë ju a kanë afluar, ju a kanë larguar miqt? Për kundrazi. Miqt kanë qenë njerëzit me cilët në kemi ndarë gëzimin, hidrimin, shqetësimet, shumë miqt mirë në kalën babaj, mamaja, shumë miqtë të ri kemi kryuar vetë, miqtë kanë qenë vështetja jonë. Sidomos nuk kotë vështira, mundohem ta me gjinojt, ma dje thuet që mrekullia nuk është kesh një miqë, po të gjesh atë mikun që të të qëndroj pranë ku një mi të kthehen kunder. Unë besoj se di, kush është një nga disa miqtë rralë, se nuk mund të janë shumë, miqtë rralë të Liri Berishës. Shonë? Liria ka qënë dhe është shoqja me mire jetës ime, me thënë të drejtën. Ishe një vajzë shume thjeshtë, e dashur. Kombinoheshim gogja bashkë, visheshim njësoj, mendonim njësoj, bile edhe në ngatronin, motra jeni juve apo jo. Gjatë kohë së gjimnazit, ne lexonim shumë libra. Librat kalonin dorë pas dore, nga gjithë kohës, e lexonte ajo pas e lexoja unë, ose kur merë një blinja unë, ose gjenim libra të rishë, këmbenim vazhdimisht. Ishte shumë edhe në bas letërsis. Takoheshim,
Pa tjetër, dhe bënim gjiro si që bënim gjiro atëri që ka qenë gjiro e bulevardit. Adelina ka qenë një nga shoqet e mia të fëmirisë që ngeli shoqe gjithë jetën. Sot e kësaj dite. Sot e kësaj dite, një shoqe që vinte nga një familje që çuditërisht bashkoheshin shumë gjëra bashkë me familjen tonë. Ne të dyja si thua ishim ata që bëm këtë lidhje midis dy familjeve dhe asnjëherë asnjëra nga ne nuk mund të bënte një veprim po të mos ishte tjetra. Dhe ky ishte një rregull që ishte vënë prej familjarëve, prej prindërve të saj, prej prindërve të mi. Adelina ka qenë një nxënëse shumë e mirë, sidomos në këto shkencat eksakte, dhe kur kërkonte që të dilnim ndonjëherë, i thoja jo nuk dal dot unë. Më zgjidh tre problema ose katër problema në kimi me yll, pastaj të dal. Ne shkruajmë që ta kemi vendin e tjetër. Po që ta kemi ajo i bënte ka qenë vërtet shumë e saktë. Ka pasur prindër të mrekullueshëm, shumë punëtor, kanë pasur një shtëpi të bukur, të mbushur me pemë. Babai i saj ka qenë shumë erakli dhe shkonim dhe vinim shpesh tek njëra tjetra. Një herë, do të rregoj një histori të vogël, mbase do t'i kujtohet dhe Adelinës, kishte dal në teatr, Njollat e Murme, shfaqeshe në teatr, Njollat e Murme, më duket kjo ka qenë, e cila natën e parë ishte shumë e suksesshme. Natën e dytë filloi të diskutohej se ishte më pak dhe filloi të diskutohej që mund të mbyllet, domethënë të mos ipet fare. Të kritikoheshe si vepër. Ndoshta prandaj dhe gjetëm ne dy bileta se ishte pamundur të gjeje bileta domethënë për ditët e para të çfaqeve. Gjetëm dy bileta dhe do shkonim ditën e diel në çfaqe. A ditin unë isha për drekë tek Adelina dhe në një drekë mjaft bolshme dhe të ndyrshme që kishte bërë nëna e saj, babaja Adelinës na vën dy gota birre, po me verë për para, edhe thot, gjithë kjo ndyrë dhe gjithë kjo ushqim që ju pëhani tani, ju shuhet, po të pini këtë verën. Hidhini dhe nga një lukë sheqer, se nuk është ka që është pak e athët, është pak e athët, bëjni të ëmbër, në atër e sa ishim ditë dytë gjimnazë nështë, bëjni pak të ëmbër, edhe pieni në fund si ujë. Edhe ne, pa tjetër, ndoja e pim në fund si uj, kur unë ngritëm, filloj tavanit në shkon të shtrëmbër, dhe than, drejte në krevat. Qfaqa, drejte në krevat. Qfaqa ishte në orën 7, ku fillonte, në nazuri gjume, dhe në doli gjume nga ora 10-11 e natës, të shqetsuara që si na iku qfaqa. Kjo ishte një lojë që kishim bërë prindrit tanë, që ne të mos shkonim në atë çfaqe, sepse çfaqa po të na gjenë, do më thëmë, deri sa po hiqeshe, kishte një problem politik. Kështu ishe vajzat nuk mund të indoktrinoheshin. Lot, po si, kështu që ne na e situash na e privuar. Kjo ka qenë dehja e parë, besoj, zonja Berisha. Nuk themu deha, sepse ne na doli gjumi mbas disa orësh, por ama ne na turbulloj ajo. E pim të gjithë gotën për një herë. Kështu që... Me një shfaqje të huaj, shpëtuat një shfaqje dhe të huaj. Zonja Berisha, ju më pas, ju nisë një studimet në mjekësi, fitoni të drejtën e studimit. Natyrisht kjo është një moment shumë i rëndësishëm i jetës tuaj, le të themi. Jo vetëm i jetës time, Sonila, por edhe i të gjithë familjes. Ishte një diçka e jashtëzakonshme, do të thonë, atyre ishin shumë të... Jo vetëm aq, po... I kishte shumë probleme, duhet t'ishte nota shumë e mirë, duhet t'ishe shumë në regull me... Atër ta i, e di kush ka dhënë aprovimin që unë duhet vazhdoj shkollën? Kush? Një sanitare, që punonte në një ministri, që e kisha në katë sipër, ku banoja unë. Dhe unë nuk e dija. Dhe më thot një dit që unë kam kontribuar shumë, që ty të dalje drejta studimit. Më thënë, asaj ishte marë, se tu është opinioni për mua, nëse duhet, apo s'duhet të vazhdoja shkollën. Pra, në rrasë sanitare do të thoshte, lirija nuk e meriton? Jo, nuk është gjë, me siguri nuk do t'a ipnin. Ju si kene jetuar ato ko.
Për dhe fatë më mirë. Kujtohet kur kam dalë mjeke, ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm i babait, dhe vetëm një këshill që më ka dhënë ai atëherë, ka qenë, shiko, kur të bjeri dera, apo telefoni, dhe të të kërkojmë për ndihmë, kur nuk do thuash hajde më vonë. Sepse po të shkosh më vonë, ndoshta do jetë shumë vonë, dhe ty do për atë që do shkosh, dhe do të ngelet peng gjithjetën. E morëm dhe arsyen e faktit se përse Liri Berisha gjatë gjithë angazhimit saj, edhe kur ishte zonjë e parë këtij vendi, kur Bashorti ishte president, më pas kryeministër, sa herë që binte telefoni, ishte gjithmonë pranë pacientëve të saj. E nisi me shumë dëshirë. Domethënë, në fillim ju tha nuk ju pëlqente shumë pediatria, po mjekësia, por më pas fillua ta donit rrugës. Mjekësia po. Mjekësia më ka pëlqyer. Por pediatria ishte. Pediatrin se kisha menduar, gjithë vajzat kur mbarojnë se kërkojnë ca specialitete të lehta, fizioterapi, okulistik, otorino. Se kisha dërgu. Mami më ndonjëherë po thoshit që është një specialitet i lehtë okulistika, se unë si bim mjeku di që është i vështirë dhe ai. Shpirtërisht, moralisht e di se ç'është. Ne që jemi fëmijë mjekësh e di. Nuk ka të bëjë me jetën dhe kjo është e vërtet. Por le ta themi, në atë kohë flitej shumë për një djalë të talentuar, nuk e di nëse ka qenë pedagog në atë kohë, por mjek student. Sali Berisha. Student. Ishte student. Ju ishin në vit të parë, studenti Berisha ishte në vit të dytë. I çmërshëm, thoshin. I jashtëzakonshëm. Absolut. Çfarë kishte dëgjuar ju? Çfarë kishte ardhur deri tek ju për këtë student të jashtëzakonshëm Sali Berisha? Spari e njihja si fizik. Ndryshonte nga tjerët, ishte i dobët, i gjatë. E shifja gjithmonë me libra. Kishte një zë kumbus. Zëri ishte gjëja më e veçantë e Saliut, ku e kam njoftur unë të paktën. Dhe studionte shumë. E kam parë për herë të parë, ishe në orën e mësimit, pa? Dhe hynë në klasë me një tur librash, dhe ja jep pedagogës, thot Imbarova. Ato ishe në rusisht. Dhe aty kam dëgjuar pedagogën, që foli shumë mirë për Saliun, që kishtë mësuar rusishten në mënyrë perfekte për një kohë shumë të shkurtër, pa ditur asë një fjalë. Pasaj dëgjoja nga të tjerët që... Kështë duar të linte ditë shka, përveç kur është tis, jo. Vetëm kur është. Ende jo. Më pas fillon një fakt shumë i çuditshëm, që kur ju fillon edhe përshkak të praktikës, kishit turnet, rastiste që gjithë një më shpesh shikonit këtë djalin, që kishtë të rrequr vëmëndjen përshkak të aftësisë të ti. Dhe thoja që gjithmonë në shaqë ja pasionuar, sa që ku do që shkosh e gjerë, po gjithë ditën dhe ndarë. Në fakt nuk ishte e vërtet. Ishte pak e vërtet, por... Kishte dhe një loj... Nuk ishte e rastësishë. Dhe në tënë, kishte një moment në cilin vetë Sali Berisha, qëfar ju ka thënë më dhonë? Kur e kishit rënë në sy? Pra ju e mba një mëndë shumë mirë momentin e parë, kur ju ka rënë në sy, Berisha. Po, Sali, kur e rënë? Kishte vite që studion të Liri Berisha. A, pra nuk ishte vetëm Sali Berisha, nuk ishte... Kishte e tonë. Qëfar e kështë të bërë për studia? Për ju thonë, zonja Berisha, të gjitha ta që kanë qënë bashkë student, keni qënë shumë simpatike, shumë e bukur, binit në sy, por një vajzë e përqëndruar në studime, e thjesht, e qet, e but, e vërtet është? Se kam vlerësuar ndo njëherë vetën time, jo për modesti, po vërtet nuk e kam vlerësuar ndo njëherë vetën time shumë të bukur. Thonë për ju që keni qënë shumë e bukur? Ja. Kështu thonë për ju? Po, Saliu, si kishte rënë në sy, Liria? A, të pyte Saliu, përste. Dhe të pyte Saliu. Në fakt e kemi në shkruar një kontrat me Sali Berishën, dhe të bëjë një të dytë që ta kuptoj, se nuk kam përlumtuar shumë dhe kjo pjesë. Kam dëgjuar, dhe ka një loj aludimi. Në fakt, pranohet që vajzat përgjithsisht e kanë kompleksin e Edipit, pra e adhurojnë babajnë e tyre, edhe e projektojnë bashortin e ardhshëm shumë të ngjashëm me babajnë. Ka nga ta që aludojnë që po, ka një ngjashmëri të fortë me disa Sali Berishës edhe babaj tuaj. Është e vërtet. Jo një ngjashmëri fizike. Jo, flasë në natyrë. Po, është shumë e vërtet. Shumë gjëra, i shikoja, më bënd të përshtypje në fillim. Shumë gjëra të babaj, i shikoja tek Sali. Ju më pas u njohët, zonja Berisha, dhe ju është vajza nga Tirana, vajza e kuruar, vajza e këndshme, studion të përmjekësi, nga një familje e kultivuar, që jeton të në Tiran, u lidhët me një djalë provinci, le ta themi, në atë kohë paragjykimi ishte dhe i tillë. Ju e ndjenit vetë personalisht të gjë, pra e ndjenit edhe rrotull që thuaj kjo gjë, Liria, vajza e Tiranës, me Saliun, djalin nga provinca.
Ata që e njiftin Saliun nuk e thonin këta. Kurse ata që nuk njiftin Saliun, ndoshta e thonin. Para gjykonin. Por Saliu ka qenë një student dhe pastaj një mjek që krijoi një lloj personaliteti shumë shpejt. U grit profesionalisht. Nuk ishte më ai Tropojani i gjatë? Jo, ai ngjeri gjithmonë ai Tropojani i gjatë dhe sot ai Tropojani i gjatë. Sot kësaj dite e edhe fëmijët e tij quhen Tropojan. Tropojan, në fakt. Tropojan. Kështu që ai ngjeri gjithmonë Tropojan. Për mua s'kishte rëndësi sepse lidhja ishte e dua të ftoj të bëjmë një udhëtim virtual shumë të shkurtër bashk. Shohim pak. Me Berishave, siç që kemi vizituar në kontratën e nëntorit të vitit 2013, kur të ftuar kam patur zotin Sali Berisha. Po të kishit shkuar tashi në këtë emision për të na treguar kullën për mua, po? Sot do ta gjenit kullën ndryshe, nuk është kjo? E kam bajtur premtimin se e kanë shkuar në kontratë. E kam bajtur premtimin e kontratës. Kulla është bërë? Kulla po bëhet. Jo, po nuk është bërë, po bëhet. Në të në shumë... Premtimi mbajtur nga Sali Berisha në kontratën, ne dhe kam atë kontratë. Zënja Berisha, ju naturisht e keni bërë të rrugë, naturisht jo me rrugët e kombit, një tjetër udhëtim, herën e parë, mbani mend? Çfarë mendoni të rrugës, kujtë shkoni takonit familjen e Saliut? Takimi me familjen e Saliut është një histori më vete, dhe sidomos bindja e prindërve, do të tregoj këtë, në fejis, kur bëheshin ato ceremonitë e fejesës, prindrit e Saliut nuk arritën të vinë. Nëna e tij nuk lëviste dot, ishte me një spondiloartroz, me një dhimbje mesi të fortë. Kështu që erdhi i vllai, xhaxhai, erdhën të tjerë. Mbaroi viti i 4, që në vitin e 4 jam fejuar me Saliun, dhe më bëhet ftesë tash nga prindrit e Saliut që unë të shkoj në Tropoj. Në atë kohë, vajzat e fejuara nuk shkonin kur tek shtëpia e burrit pa u martuar, dhe veçanërisht kur ishte jashtë qytetit. Saliu ma thotë shu fare, do vish, thot, po, do vish se të shkojmë në Tropoj, se të kanë kërku prindrit. Mu kisha shumë kuriozitet, shikoja shtëpinë e Saliut, shikoja kullën për cilën dëgjoja shumë, të takoja prindrit. Ankth kishit normalisht për shkonit në një zonë shumë të largë. Shqetësimi, kjo kullë është shumë afër klonit, të mos harojmë. Kjo kullë është në kufi, ishte kloni, po nuk shkoje dot pa përgatitur dokumentat. Pikërisht. Shkonin gati një muaj përgatitja dokumentave, që shkoja unë në shtëpinë e Saliut. Dhe i them prindërve që Saliu më ka thënë që prindrit më kanë thirrë të shkoj në Tropoj. Kujtoj reagimin e mamas. Por mua ka qenë shumë i çuditshëm reagimi i mamas. Ai një grua me kulturë, një grua e ardhur me një lloj tjetër mentaliteti. Si do shkosh ti atje? Ti e di që nuk shkohet. Thash po më kanë thirrë ato. Ka qef Saliu, thash çfarë kanë thirrë ato? Edhe ato tha nga një ti vend janë. Ato e din tha që nuk duhet të shkojnë nusja në shtëpinë e burrit të para. Edhe po vendos Saliu? Jo, po Saliu kishin vendosur ato faktikisht, dhe më vinte shumë keq, dhe nga ndonjëherë shikoja babain që thoshte, po mirë ti ja, edhe disa muaj dhe do shkosh nuse, çdo më thon kjo të shkosh tash. Gjyshja e zgjidh problemin, thot, niseni, thot, jepini edhe një njeri me vete nga mrapa. Jo, i thot, o baj, si do jepi njeri me vete, si përfundim. Tipike. Po, por ama më bënd të qudi, thoja, si ka mundësi, ata në Tropoj, në fund të kufirit,
që në kanë me një tjetër loj mentalitetit dhe fillohat besoj dhe unë që mos është dëshire Saliut më shumë se sa e prindërve të ti, kurse prindrit e mi në mes të Tiranës, në krye qytet, po, te për konservator, mos më linin mua të shkoja në Tropoj. Dhe kam shkuar në Tropoj, Tropoja ishte një rrugë gjatë, filloj, më dukesh e si kurse do maron të kur, hyje në puk, ku jemi në bas një ore, jemi në puk, mbas dy ore prap ishim në puk, me zi, me smaronte, nuk maronte puka. Dhe jemi nisur në 6 të mëngjesit dhe kemi arritur në 8 të darkës. Gjithë ditën. Se rruga ishte tmerrsisht e keqe dhe sot kur shikoj, domethënë këtë rrugën e kombit dhe shkohet brenda 2 orësh, 3 orësh atje, kur kujtoj atë torturën e madhe që hiqnim, më vjen vërtet shumë çudi dhe më vjen keq se më vonë do duket sikur është diçka normale. Më thonë, kjo rrugë është diçka normale dhe vërtet duhet ishte normale. Kur kujtoj lodhjen dhe stresin ton. Kur kam shkuar në Tropoj, na kishin dalë, na prisnin shumë përpara fshatit të Saliut me një makinë edhe me dy kuaj. Edhe më thonë, mo, do hypesh në kal. Të çojmë në shpinë kal. Jo, i thash unë kal, nuk hypi kur. Salju dhe taj se të marun edhe të qoj për njërë në kalë, hypë mas meje, në asë një mënyrë, zgjë, unë nuk dhja të hypë janë kalë, me ato fustanet e ngushta në si që ishte koa. Si përfundim, me makinë shkojmë në shpi, ati kish dalë të në prishti gjithë fisi, gjithë ajo zona aty, dhe unë që kisha një kuriozitet që në fillim të dhja se si jetohet në shpinë e Saljut. Doja të pysja ato mbesat, njipat që rrinin në Tiranë dhe shkolloheshin, më vinte shumë zorë, që ati thoja, si jetohet, që a keni në shpi, nuk e bëjë dot, një biset të tjilë. Dhe nga larkë pa shkullën, më dukë shumë madhështore, më dukë e veçantë si kullë, pasta i obori madhë plot me njerës, dhe në fillim kishë dalë nëna e Saliut, edhe jati. Unë të ashi që nuk një fjasë njëri atje. Dhe Saliu që më thotë, ajde, ecë për para, se të gjithë kanë dalë sot për ty. Dole ama, nëna Saliut, dhe me duart e hapura, më përqafoj dhe Saliun, më ke mbushur shpinë, më ke mbushur shpirtin, më ke mbushur sytë, në mështë në fjalët e tyre që janë tepër të forta dhe tepër të bukra, fillova të japë dorë njerëzve dhe babaj Saliut më prezentonte me të gjithë, sigurisht që absolutisht asë një nuk mbajta mund atë nate, emrat ishte e pa mundur t'i mbaja mund. Sjellja e Saliut ndryshonte, prandaj shpisa po i njëti, po i njëti Sali. Pra, në shkuptim të ndryshonte. Në kuptimin që ardhur në shpinë vetë, brënda saj tradite, brënda saj kulture, krejtë ndryshme nga jo me cilit ishtë mësuar ju? Ajo ishte jo, për kundrazi. Kjo më ka bërë shumë për shtypje. Kur kam shku atje, hyra direkt në dhomën që ata prisnin miqt. Dhe aty kam, më duk vetja si kur hyra në një muze etnografik. Dhoma e gjitha ishte mbushur me qylyma, me sexhade të punuara nga gratë, e veshur me perdet, holla të trasha, me grep, një xhak i bukur i punuar me gurët e vëndit, tavani i gjithi i gdhëndur, një shpi që nuk mund të krahasoheshe me shpinë time që ishte në qendër të Tiranës. Unë kisha një qylym në shpi, të trasheguar nga gjyshja, që e shtronim vetëm për festa, një qylym i kuq që shtroheshe, kuqezi që shtroheshe vetëm për festa. Dhe ditët e tjera përdoreshin ato qylymat e zakonshëm. Po edhe në shpinë tonë, derivon. Po, derivon, dhe kurse në shpinë e tyre, nuk shikoje cep të shpis të pambulluar me qylyma dhe të. Ajo që më ka bërë për shtypje shumë, ishte respekti i atyre njerëzve diri dhe me fëmit. Do më thënë, fëmija pamërësisht se ishte fëmi. Respektoheshe nga i rrituri, për t'i dhënë të kuptonin se këshu duhet ishte sjellja. Gratë... T'i jepni personalitetin. Po, t'i jepni personalitetin e durë. Gratë mbaheshe në plomë të dorës. Gruaja atje ishte njeri u më i rëndësishëm, sepse edukonte dhe mbante fëmit, rriste fëmit, dhe është shumë e vërtet.
dhe e dyta priste mikun. Dhe unë nuk isha dëgjuar burra që uleshin në dhomë dhe nxirnin, si thua, vetit e bukra të grave të tyre. Kur hynin dhe takoheshin me ne, thonin, kjo gatuan më mirë nga i gjithë fisi. Tjetra bënte që lymat më të bukra në të gjithë fisin. Tjetra ishte një mësuese jashtëzakonshme në fshat. Domethënë, ata kishin një nderim dhe një respekt të jashtëzakonshëm për gruan. Mënyra e folurit, respekti për njëri tjetrin. Dhe kështu ka vijuar ky raport juaj me njerëzit e bashkëshortit. Edhe vazhdon sigurisht, ata janë njerëz të mrekullueshëm, janë shumë fisnik. Zonja Berisha, është më lehtë t'ju dallosh për shkak të viteve të gjata në politikë të zotit Berisha edhe natyra tuaja, ngjanse ka funksionuar ligji i kompensimit. Berisha, doktori natyrë energjike, impulsiv, ju e qetë, but. Pra, duket sikur në momente të caktuara keni neutralizuar le të themi njëri tjetrin. Kjo gjë ka bërë më të lehtë apo më të vështirë marrëdhënien? Sigurisht fillimi ka qenë me problemet e veta, diskutohet derisa gjërat janë sheshuar, por ne kemi pas një jetë të bukur, një jetë të qetë, një jetë të plotësuar me fëmijët. Ju dashur të sakrifikoni shumë. Në fund të fundit ju ishit të dy mjek, të dy me ambicie të rëndësishme, të dy kërkoni të arrini të lartë. Por gjërat erdhën si erdhën. Ju është dashur të sakrifikoni shumë zonja Berisha apo në sakrifikim edhe nga pikpamja profesionale, po patjetër shumë shpesh rastiste që nuk ishim të dy në shtëpi, rastiste që njëri ishte tjetri ishte, darkat mundoheshim që t'i kishim gjithmonë bashk, në mënyrë që edhe fëmijët të mund të çmalleshin me ne, urgjencat krijonin problemet e veta, Saliu kardiolog, zemra nuk pret, Lili pediatre, fëmia nuk pret, kështu që domethënë urgjencat ndoshta kanë qenë ato që kanë mërzitur fëmijët tan, dhe nuk kanë dashur mjekësi, nuk kanë dashur që njëri nga fëmijët patjetër të ishte mjek. Asnjëri s'u bë mjek. Mendoj them, ndoshta kanë qenë pikrisht ato bisedat tona që ne mundoheshim të mos i zhvillonim në sy të fëmijëve. Por lexohet, janë kthy që merret me veten në shtëpi lexohet. Fëmijët kanë një aftësi të jashtëzakonshme për ta kapur. Por edhe urgjencat e shpeshta netët herë një pa maman, herë pa babain, kanë qenë domethënë të shpeshta. Ka ndryshuar shumë Sali Berisha nga ai studenti që turbulloi mendjen herën e parë deri më sot. Kur e mendoni zonja Lili Berisha? Të gjithë kemi ndryshuar nga pak. Po nuk e di për çfarë bëhet fjalë çan ndryshimi. Ndjenja nga mbetur po ajo. Ju bëj këtë pyetje sepse thuhet që në një raport që ai të funksionoj, më e rëndësishme nuk është gjesh partnerin e duhur, por të jesh partneri i duhur. Me këtë përgjigje nuk mund na jetë askush tjetër veç ti. Për mua, Saliu ka qenë një mbështetje gjithë jetën time, ka qenë një mbështetje vërtet e fort gjithë jetën time, dhe një ndihmëse madhe, pambarësisht kohës së pakt që ai ka pasur, qoftë kur ishte mjek, qoftë aq më tepër kur u bë politikan. Të dëgjojmë se ç'keni qenë ju për Sali Berishën? Jeni gati? Ha dëgjojmë. Unë e kam njohur si studente, i kam dhënë leksione, por jo praktika dhe seminare direkte. Natyrisht, njohja, simpatia fillestare dhe pastaj dashuria kanë qenë, domethënë, fillimet e fuqishme të një bashkjetese që shkon rreth 43 vjet ose 44 vjet tani. Ka qenë student e mirë, shumë e zellshme e përkushtuar. Në qoftë se mund ta përmbledh me një fjalë, unë nuk gjej fjalë realisht për të përshkruar atë që meriton. Them se ka arritur të jap fëmijëve të gjithë dashurinë që nëna duhet t'u jap atyre. Një bashkëshorte e apasionuar pas gushin, shumë. Nuk jemi hedonist, por natyrisht Lili i kushton të një rëndësi shumë të veçantë artit të guzhinës. Në javët më të para, përveç se kishte një trashëgimi shumë të mirë familjare, por vazhdonte ta zhvillonte atë me libra nga më të ndryshmit. Dhe realisht
kur në njëherë nuk kam preferuar guzhin tjetër më shumë se sa të bashkëshortes sime. Kjo është e vërteta. Ka që është burë i dashuruar. Mund të fliste edhe më shumë për mua. Nuk e dim nëse ka folur. Mund të fliste edhe më shumë. Nuk e di që fërë ka thënë. Pak ka folur. Pak ka folur. Zonja Berisha, një jetën tuaj, do të vinin fëmijët. Do të vinte Argita dhe Shkëlzeni. Naturisht për një... Martesa njërë, se shumë bukur. Martesa, qëfar i mungon martesës në këtë rrëfim? Se ne pam foton tuaj dhe mendova që me atë... Po, martesa. Jam martuar në vitet 70, në kohën kur jetonim dhe punonim si në rrëfim, kur ishe një varfëri shumë e madhe, kur lindën barcaleta dhe anekdota nga më qesharaket, më dhe çantat, inisiativa nga më absurdet, udhëzime mas udhëzimesh, dhe një nga këto inisiativa dhe udhëzime ishte që ceremonit e dasmave dhe ceremonit mortore hargjojnë shumë. Jo vetëm lek, po hargjojnë shumë kohë. Dhe në këtë situatë, kaq si në rrethim që jemi, nuk duhet të hargjojmë as kohë, as lek. Prandaj nuset nuk duhet të bëjnë dasma, nuk duhet të bëjnë darka, dhe mbi të gjitha ajo që ishte më absurdja, nuk duhet veshin fustane nusërie. Kjo ka qenë, do më thonë, një gjë e pa imaginushme. Dolli dhe një këngë e cila ipeshe 4-5 herë në ditë buqiste autoparlanti i lagjes e i qytetit, nuse e buku, papaj, si zdo të bënda aspaj nusja, nuse e buku, papaj dhe stoli, të djelën u martove të hënën në punë shkove. Kjo ishte një këngë, do më thonë, që i bashkën gjitesh e këtyre inisiativave filozofia e regjimit. Pikrish në këtë kohë më takoj të martohem edhe unë. Shumë vite për para, një shoqe mamas aty në palat, kishte dajën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ai daja për ta ndihmuar i sjell një fustan nusrie, që të martonte 4 fëmijët e saj, dhe ta ikte me qera se çipeshin atëre me qera këto fustane. Kjo i thot mamas time që këtë fustan, unë nuk do t'a jap me qera, por kush të martohet nga fëmijët tan do t'a veshë. Fati deshi që të martohesha unë e para dhe më thret kjo për të provuar fustanin. Kur erdi fustani që ja tha mamas, unë atë mosha ishte jo shumë, si isha shumë e interesuar në atë mosh ku pash për herë të parë fustanin. Kur e provova, ditën që e provova, nuk ishte natë që nuk e parafituroja vetën time të veshur me atë fustan, me model flokësh nga më të ndryshme, me bizhu që se ekzistonin fare. Dhe... Nuk mund mos e imaginoj vetën të njështë të vjetën e re pa veshur me këtë fustan. Pa veshur me këtë fustan. Dhe erdi momenti që do diskutoheshe edhe dita e dasmus, ka qënë shumë i bukur më për atë kohë. Do diskutoheshe dita e dasmus dhe fjalla e parë që më thonë, më thonë, që do bësh me fustanin? Asë nuk do të diskutoni, thashë unë nuk dalë nga shpia pa fustanë bardhë. Por mund të kemi probleme, sepse pasojat mund të jenë të tila që, do më thonë, filloja unë ti nëzirë ja tashë. Më thotë, gjyshja i dhe të para, thotë, po që shkjo, thotë, mirë fenë e hoqën dhe bënë qdeshën me fenë, po tashë dhe me fustanet e grave, më kujtohet, do më thonë, filloj të zbehet ajo atmosfera e hareshme që ipnin dasmat. Dasmat filluan bëshin pa muzik, pa darka. Nuset nuk ishin fustane, vishin fustane të zakonit. Do më thamë të qepura aty, po jo fustane dasme. Dhe të kryoj shë ideja si kur dasma ishte një mbledhje me një nusën mes. Shpia vërtet... edhe pse nuk kishte muzikë, digjoshe vetëm radio, se nuk mund të merja atëre orkester, kryoja të atmosferën e dasmës, njerëzit që hynin, dilnin, pregatitjet, vitë e keqë për mamam, se në atë kohë edhe qokolata dhe amaretat bëshin në shpi, ajo ishte detyruar të pristet për cilët, e ti bënd të vetë të gjitha,
Unë me datën 3 mbaroja provimet e shtetit. 3 korrik. 3 korrik dhe me datën 5 korrik do martohesha. Po 5 korrik nuk është ditëlindja juaj, Sonja Berisha? Edhe ditëlindja, dhe fejesa, dhe martesa janë me 5 korrik. Në një ditë, po. Dhe unë shumë mendoja, Sonja Berisha, që kokforti më i madh në familjen tuaj ishte doktori. Në fakt ju pas keni qenë. Po, faktikisht unë kisha gjetur fustanin para se të gjeja doktorin. Kështu që e duhet ta dija se si mundet, si mundet të dija vërtet. Ditën. Në nesë me në mëgjes, kur u morë vesh që unë kam veshë fustanin, shoqet e mija cila do martoheshin edhe ato atë verë dhe që kishin frikë të diskutonin dhe për pajën që i queshe pajë, erdhën me vrap dhe shumë të, si thua, të shliruara, të lumtura, të gjithë më uronin. Do bëj një ditë të bukur e jetës. U bë vërtet shumë e bukur, por më duk sikur mas asaj edhe ato shoqja e veshën të gjithë fustanin dhe nuk patin ndonjë gjë, nuk e di se çfarë. O gur vërtet i mirë. Për ato që vinte më pas. Nuk e dija këtë kur e shti, siç e thash, ju martuat, ne jetë do të vinin me radh Argita dhe Shkëlzeni. Sot që janë rritur, kush i ka ngjarë kujt më shumë? Duket si kur janë të prerë. Njëri ngjanë komplet babajt, tjetëri ngjanë komplet mamas. Me flezët në fizikisht, sepse kjo gjë letësisht më të verifikohet nga gjithë kush. Por edhe kështu nga karakteri, në natyrë, në... Djali është krecion. Vajza i ngjanë totalisht saliut. Të dy faktikisht janë shumë të dashur, shumë të lidhur me ne, fizikisht, por edhe nga karakteri, e diri dhe në shijet e ushqimeve, në shijen, djalin gjanë me mua. Vajza gjanë komplet me Salion. Jeni krenare sot për ta? Për shmit, pa tjetër. Pa tjetër. Mirë, kemi dhe një moment tjetër, një tjetër të shumë në lule. Kush është Sera dhe? Shojmë letrën? Që është kruan? Të gjithë di kanë pa emra këto. Pa emra? Po ma thua e kujt ishte e parat pak të. Ka e shumë... Jo, nuk ka emra, nuk ka emra. Gati të dhjën. Shfarë në zonë, zënja Berisha? Si duket për të mos ta njoftur, edhe kjo është me shkrim shtypi, jo dore. Dhe thot? Që të mos ta njoft, je unike. Je unike? Unike. Kush mund të thotë? Po Sali Berisha mund të thotë? Mund të atët Argita, mund të atët Shkëlzeni, mund të atët një mitër. Anonim të mbetur, ose një adhuruës i largët, zënja Berisha. Dekor, dekor, jo, nuk ka asgjë. Nuk ka asgjë. Teksa, po hecim dhe po përvijëm të rukti mjetët të rëndësishëm, në kratë të njeri ju shumë të rëndësishëm të këti vëndi, unë nuk mund të ri pa prekur një vit shumë të rëndësishëm në historinë e shqiptarve. Ka përcyel në fakt, është vitin 1990, dy epokash, të cilat do të shënjonin edhe për familjen tuaj një ka përcyel gjitha ishtë madhë. Sali Berisha do duhet të lërë profesionet i të mjekut për të hyrë një klime që përgatiste liderin e artëshëm politik. Ndërkohë që juve ju gjenë një moment kur Argita hynë në gravurie, Shkëlzeni ishte ende i vogël, dhe më kujtohet në programin Kontrata me zotin Sali Berisha, më sillën në vëmendje se si në një nga mitingjet ju kishit në krah, në një kaush me ullinj, Shkëlzenin e vogël. Dhe i thoshte, rihar dhe vrisja mendjen, sa vuante në atë moment ajo gruaja, kur unë isha në balë të një turme, dhe të mos harojmë që diktatura ishte në gramat e fundit, po mund të nxirrte kthetrat sërish, Argita në një grevurie, Shkëlzeni ende i vogël. Çfarë ndjenin ti, Juli Berisha, në atë moment? Kishit frikë? Sigurisht që kisha frikë. Ajo ka qenë një periudhë, do thoja, aq sa ishte frikshme, e lodhshme për mua, po aq ishte edhe e bukur, sepse po përjetoja kalimin nga një sistem në një sistem tjetër. Po përjetoja shëmbjen e diktaturës. Dhe kjo ka qenë një periudhë për të gjitha veçantë. Do të jetë diku, jo, do të jetë më vonë kjo ndoshta si foto. Dhe këto janë akoma më të vonshme, por le të themi që ka qenë një periudhë vërtet e veçantë për të gjithë shqiptarët, sepse u përmbys një regjim, një diktaturë. Dhe ishim të gjithë protagonistë asaj kohe. Por unë kam qenë e frikësuar sepse Saliu ishte doli shumë më përpara, kësaj periudhe doli hapur kundër. Kishte dhe disa shkrime. Shkrime. Kështu që frika ishte e madhe që në fillim, por kur filluan këto ndryshimet e mëdha, frika si kur filloj të më zbutet sepse u nda me të tjerë.
Gjithmonë në shpinë tuaj mblidheshin shumë nga emrat e rëndësishëm të asaj periudhe se të bashkuan në lëvizjes. Është e vërtet. Në grevën e Orisë më kujtohet kur deshte të hynte Gita nuk kam dashur, thoja mjaft është Saliu, mos mu largo. Ishte pa mundur, ajo bashkua me 700 grevistët, dhe u fut në grevën e Orisë. Shkëlzeni ishte i vogël atyre të vetmi që mund të mbaja dhe që mund të urdhroja. Dhe merja është vërtet me një kavu shulli, bukën me vete, dhe shkonim të qyteti studentve, në mbështetje të studentve, në mbështetje të studentve, por dhe për të pritur se kur do dalin me ankthin e madhë, se mos u bëjnë gjë, kanë qenë momente, sot ndjehem vërtet krenare që ishin aty, këta student, por në atë kohë kisha frikë, kisha frikë. Vendimin e bashkëshorti juaj më ka shpjeguar që e kanë ndjerë shumë se atë që pavarësisht ishte shumë entuziazë e përfshirë në një moment i cili gjithsesi adrenalinën duke mbajtur lartë, nuk arrinte të llogariste pasojat e kësaj gjëje, por duke qenë grua dhe gruaja ka disa shqisa më të zhvilluara se sa burri në këtë rast, e ka vuajtur gjithmonë çfarë mendonte Liria, por nuk e di çfarë keni menduar ju në momentin që Sali Berisha mori vendimin të linte mjekësinë për politikën. Nuk e ka menduar kur që do ta linte, sepse ka qenë i lidhur me këtë profesion, me një pasion të jashtëzakonshëm dhe e shprehte shpesh kur nuk largohem nga stetoskopi. Dhe unë që e dëgjoja këtë, edhe në momentet kur i kish hyrë politikës, isha e bindur që do të rriqeshe. Saliu fillon çdo gjë me pasion dhe vazhdon me pasion. Kështu që pasion u bë politika pastaj. Zonja Berisha, po, ishte, ato kanë qenë vitet në të cilat kur filloi si lëvizje, pa dyshim që e kam mbështetur shumë, pavarësisht shqetësimeve që kisha për jetën e tij, për jetën e fëmijëve, por e kam mbështetur në të gjitha lëvizjet, në të gjitha nismat e tij, pavarësisht sa të vështira dhe të pamundura që më dukeshin atë kohë. Ju thoni mbështetje, por është e ditur kjo, edhe në historinë botërore. Shumë udhëheqës, lider politik, gratë e tyre i kanë patur edhe si këshilltarë shumë të mira. Mund të themi sot që Liri Berisha ka qenë një ndër këshilltarët e besuar të Sali Berishës, qoftë edhe shpirtërore, në shumë vendime. Jo, po pyes. Ne kemi diskutuar bashkë probleme të ndryshme. Por nuk mund të them se Saliu merrte mendimet politike nga unë, sepse po të ishte ashtu, edhe unë do kaloja diku në politikë apo do bëja një punë si këshilltare e tij vërtet, por unë nuk u shkëputa nga profesioni im. Nuk u shkëputa nga ambulanca ime, e cila ishte në mes të brakës. Ju kam shërbyer fëmijëve me një devotshmëri, por sigurisht nuk është se kam qenë larg politikës, se politikën e kisha çdo ditë në shtëpi. Dhe kjo vlen edhe për Ergitën dhe për Shkëlzenin, zonja Berisha? Pra, kur ata arritën një moshë të tillë që mund të diskutojë për këtë çështje, futja e Ergitës në grevuri automatikisht e bënte një person të rëndësishëm në ndarjen e shumë vendimeve që mund të kishte Sali Berisha në atë kohë, apo edhe më pas vendimeve që do të merrte si president i vendit, për të mos folur më vonë si kryeministër. Çfarë rol kanë luajtur fëmijët në këtë çështje? Sa diskutoi për këtë çështje dhe sa se lidhur ka qenë Berisha për të marrë dhe mendimin e tyre për shumë çështje? Në shtëpi, sigurisht në shtëpi janë diskutuar gjithmonë probleme, sepse në shtëpinë e një politikani më shumë flitet për politikë. Konsumohet më shumë politikë se politikë, sigurisht. Diskutohet. Mund të kenë dhënë mendime. Po unë them gjithmonë që mendimet Saliu për vendimet e veçanta i merrte vetë. Nuk ndikojnë fëmit as gruaja në vendimet që ai merrte për politikën. Zonja Berisha, fati ju ka bekuar të martoni me njeriun që dashuruat, të keni dy fëmijë për cilët më thanë ndjeni shumë krenare, ju jeni sot gjyshe, janë 6, një për dhe mbesa. Është një privilegj i madh që jesh gjyshe. Është një privilegj Shpirti vogël. Shpirti vogël. Është një privilegj se është privilegj se jeton një herë para punës për të bërë gjyshe. E dyta, tamam në këtë moshë kur
fillojnë dhe largohen shumë gjëra nga ty, Zoti fillon dhe të merren nga diçka, apo si që thotë populli, të sjell ato telegramet. Tamam në këtë mosh, të ve për para gjën më të çmuar dhe më të bukur, që ti e harron veten, harron çdo dhimbje, harron çdo gjë. Jo vetëm e harron, por të duket sikur ke forcë për ta nisur nga e para jetën e mëmësisë dhe futesh midis nipave, mbesave dhe nënës për të bërë atë punë që duhet ta bëjë nëna. E vërtet. Të duket sikur por në qoftë se thash për fëminin që është periudhë e bukur e jetës, një periudhë që s'harrohet, një periudhë nostalgjike, kjo është periudha më e bukur theme jetës. Periudha midis nipërve dhe mbesave, të cilët janë gjashtë, ndryshojnë shumë nga njëri tjetri, janë shumë të dashur, japin kënaqësi, ata që e kanë provuar e dinë, kështu që nuk... Zonja Berisha, me qenë se thuhet që dashuria e gjysheve për nipat dhe mbesat është pakushtëzuar, dhe me qenë se gjyshërit dhe fëmijët konsiderojnë alat ndaj një armikut përbashkët që janë prindrit, sot ne kemi menduar të bëjmë diçka. Mund të ftonim një nga niprit ose mbesat tuaja, por kam frikë se do të mbetej hatri të tjerëve. Që vendosëm të ftojmë një vajzë që quhet Francesca. Është 10 vjeçare, është bash drejtuese e programit me mua. Ajo sot do të ketë një rol shumë të rëndësishëm dhe do t'i kërkoj kontratën e parë të këtij emisioni. Dhe te do t'ju them sa po të fë Francesca. Franci! Mirë se erdhe, Francesca. Të prezantoj, zonjën Diri Berisha. Përsa bukur je veshë. Ullu, Francesca. Zonja Berisha, fakti që të të bëjmë nga këj moment, deri sa dalë Francesca nga studio është kë, ju jeni gjyshja e Franceskës. Francesca është në besa juaj 10 vjeçare. Dhe sot dhe t'ju kërkoj një kontrat, atë më disë një mbese dhe një gjyshje. Francesca? Nëse unë do të merja 4, ju kujtoj gjithmonë që duhet jeni të sinqertë. Nëse unë do të merja 4 në një provim, në një test që do të kisha në shkollë, dhe ju besoja këtë lajmë vetëm ju, do t'ja tregonit mami dhe babit tim? Do mërzitesha në qovë se do merja 4, se nuk e arsye pse të marrësh 4, në qovë se do më kërkoje që të mos ja thoja, nuk do ja thoja, por ty do të të bëja që këte 4 ta korrigjoje shumë shpejt. Pyetja e dytë, Francesca. Nëse unë të kërkoj një balon të auke, do të ma bëje ti tani? Tash ma kujto pak taukja është 4 ore apo është kështu e... E ke letrën? Po. Kam një letër. Ja, një letër. Po, të letër? Po, ta bëja, po. Ajo tjetra është e vështirë, ajo zbëhet. Na e bëj pak një balon të auke. A shi ta di pse do këtë balonë? Apo për të më provuar nëse di apo e di? Ja, do të themi në fund, nëna. Se përse po të vëmë në provë. Shofim njërë e diza bëj balonën të auke. Pa, ma nënë. Nëna. Ta bëjmë bashk, ti bëj bishtat? A, dhe përsi bëjmë bishtat, në të ti, nëna. Ja, kështu shtype, grisit dhe... Jo, deri në fund, kaq. Më bëj balon. E duan fikë si kjo, nëna. A, ja, si ajo, si ajo. A, të më së lodhë. E rëndësishme është që u vendose në pozitat të tila që ishe gati të bëje balonën të auke. Në fundë të da temi pëse të bëjmë të pyetje. Baj pak nëne, Lili, bëje pyetjen tjetër? Pyetja tjetër. Të dojtë e thosh edhe gjyshit ama. Kur të mbush, të të mdhjet vjeqë. Dhe e hedhë votën time majtas. Që me ndonë ti... Cili do ishte reagimi i gjyshit? A du t'i thoje gjyshit më të gjitha? Po pra, a du t'i thoje? Po, pa tjetër. Edhe mund t'a hedhish votën djath, t'as majt, t'as si t'kesh dëshirë. Po që me ndonë ti se do thosht e gjyshit? Gjyshit nuk do thosht, qëfar do thosht e gjyshit? Gjyshit, ne për këte dit luftuam që dikush të mendoj majt, dikush të mendoj djath, dhe t'a hedhin votën si të duham.
Shiko çfarë ka të shëhur pas atyre kutive. Shko. Mbrapa. Po, nga Joan. Futu pak, mbrapa, mbrapa, mbrapa. Çfarë ka aty? Hapi një herë. Çfarë ka? Oh, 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 çdo ham do kënaqemi. Ëmbëlsirat. Ashtu. E morë vesh ku ishim shëhur. Tani. Ne vi ka shëhur mami. Ti e di të fundit të Franceskës. Që kishin të bënin me ëmbëlsirat se ku fshiheshin, dhe edhe a do t'ja tregonte gjyshliria. Bërjen e balonus tauke dhe atë drekën që ja porositi në orën 23-40 minuta, ne kemi marrë nga rrëfimi i një djalit çamarrok që quhet Shkëlzen Berisha. Dhe këto ka ndodhur vërtet. Shkëlzeni më ka pohuar një, që mami më bënte pafund balona tauke dhe ishte mjeshtre numër 1. E dyta, midis mamit dhe Shkëlzenit gjithmonë ishte harta e thesarit. Ku i fshihte vallë Liri Berisha ëmbëlsirat që kur nuk e kyçte, dhe Shkëlzeni që duhet a gjente, dhe në fund, një ditë e bukur, Shkëlzeni pasi kishte vendosur të mos e bënte ditëlindjen e tij, krejt papritur shokët i thonë që duhet a bësh. Dhe në orën 9 të darkës, pasi mbaron edhe filmi i darkës, i kthehet mami Liriz dhe thotë: "Oh, Sarova, nesër ke 50 veta për drek, kështu që bëu gati se kam ditëlindjen." Dhe Liri Berisha, çfarë sikleti më ka vënë atë ditë, se ishin vite që zgjindeshin ka shkolla e gjëra, në klasë të tretë fillore. Në skan të të lumba, ti marrë me vete. Dhe duhet këtë gatuar, duhet këtë gatuar zonja Berisha edhe të lumba. Duhet jetë e vërtet kjo gjë, apo jo? Tani, unë nuk e dija janë ashtë mirë akto si ato. Këto si kam gatuar. Jo, këto nuk e keni bërë ju, po në atë ditë keni bërë. Po, atë ditë kam qene detyruar të bëjë, sepse më solli bashkë me mësusën gjithë klasën. Francesca, kontratën e more, ëmbëlsirat i di se ku janë, balonën ta uke e ke, ja vlen, gjyshet patë që njetë të gjatë. Edhe për këta arsye, ndërkohë që ne vetëm pas publicitetit, do të rikthehemi për të njohur profesionistën Berishat.